Normalisht nuk u futëm si që duhet në ndeshje, pra pasuam një gol nga një pakujdesi e jona e gjithë dhe lojtarëve neglizhencës, kështu që vazhduam me ritmin tonë, barazuam dhe në fund të nuk arritëm që ta përmbysim rezultatin dhe të fitojmë. Gjithsesi është një rezultat pozitiv, jemi mbrenda objektivit, thjesht mendojmë për ndeshjen e ardhshme, sepse do kemi edhe një 90 minutë ku shpresoj se do të tregojmë dhe do të jemi në formën tonë më të mirë, gjë që nuk ishim këta 90 minutën e parë. Renova nuk duhet të nënçmohet, thjesht do të vazhdojmë kemi të apërojmë drejt synimeve tona dhe nuk ka nevojë për shqetësime dhe nuk ka vend për shqetësime, thjesht vazhdojmë tutje dhe shpresoj se ndeshjen e ardhshme do të tregojmë fitoren tonë të vërtetë.